Po, faleminderit zoti Mediu. Në fakt duhet të përshëndetur frymën atë cilën e ju organizatorët e keni iniciuar. Unë besoj se fryma i shërben vazhdimësisë së bashkimit opozitar. Duhet bërë më parë ky organizim dhe ky bashkëpunim. Në fakt nga gjitha fjalët që nxjerron kolegët këtu, u shprehen qartë që diktatura, kjo, ajo, e ku dëgjohen nga më të ndryshmet. Në fakt, ne jemi dëshmimtarët më okular përballë një regjimi, ish regjimi diktatorial komunist. E në fakt, ju po përballeni me procese pak më ndryshe. Diktatura këtë provon, të vrasje, krime, përbuzje, prishje të institucionet, prishje të proceseve të lirisë, të demokracisë, e në këto kushte, në fakt, duhen falëndëruar deputetët e opozitës që përballen në atë institucion të fjalës së lirë, aq mundësi kanë, por në fakt unë mendoj që kanë bërë detyrën. Ajo që unë dua të them, në fakt, është prehim dakordsin e pikave në cilën janë në këtë platform. Unë kam një mendim, në fakt, që për mbarvajtjen dhe funksionimin e kësaj, ju do i thoni front, fakt, po çështja front është çik pak e vështirë. Unë mund ta quaj aleancë, se do të thonë fronti atërshëm, nuk e di, mbase funksionon mirë, po do të kisha dëshirë ngritjen e një strukture të përbashkët për menaxhimin nga qendra deri në bazë. Edhe kjo do sjellë rezultatet e veta, besoj. Këtu tani kolegët i përmendën të gjitha, unë do t'i bashkohem dhe do t'i ftoj të gjithë shqiptarët, sepse 20 shkurti është vërtet, kemi thënë këto 33 vite liri demokraci, po nuk është bërë ndonjëherë dobishme ashtu siç duhet. Do t'i ftoja të gjithë qytetarët shqiptar që t'i bashkohen kësaj proteste për t'i dhënë fund një regjimi, pra që mos themi më diktaturë, mos themi më privohen liritë dhe drejtat e shqiptarëve. Në këto kushte, i ftoj të gjithë shqiptarët ndatë 20 të bëhen pjesë e mbështetjes, të marrin pjesë masivisht për të larguar një herë e mirë të qeverisje. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zoti Valteri.